Duket këtë thirrje jo tonën, ne të dy që bashkëbizetonim, po të gjithëve gjykata kushtetuese e dëgjoi dhe ka caktuar kontributin tonë. Po patjetër, nuk e mohojmë atë, po që modest gjykata kushtetuese ka vendosur ta shqyrtojë këtë çështje në datën 27 vjetor. E drejtë. Sepse unë shoh një konkurrencë të gjykatave, të gjitha niveleve, edhe të gjykatës kushtetuese, edhe të gjykatës posaçme të shkallës parë, të cilën gjyqtarën Flojera Davidi do duhet të përgëzohet për kurajon e saj profesionale në këto ditë vështira që gjyqësori po përballon në këtë situatë ndezur politike, duhet më e thënë. Kështu që atë që i takon dhe duhet ky sot më ke një vendim i drejtë. Pra ti thua vullneti, ja, se më lejo, shiko, ka pasur do ta lidh sepse të gjitha çështjet kanë lidhje me njëra tjetrën. Gjykatat shqiptare nuk janë të paprekshme nga sedra që mund të vi nga një përplasje vendimare nga Strasburgu. Nuk është e kollajt për një gjykatë kushtetuese, edhe një gjykatë shkallës së parë, që gjykata evropiane e drejtave të njerëzit nxjerr një vendim i cili do t'i bënte të dukeshin shumë keq për ballë opinionit pra, publik vendas ndërkombëtar. Pa shmangshmërisht e lidhur me Strasburgun. Unë shoh të lidhur, e shoh të lidhur, po ka mendime nga vetë ndryshme, po do dalë vetë kjo teza tjetër, jo se tezat e tjera nuk kanë argument, kanë mbështetje patjetër, por e shoh të lidhur referuar asaj atij publikimi që gjykata evropiane e njerëzit bëri në lidhje me çështjen e ish kryeministit Berisha, kur bëri me dije çështjet dhe pikpyetjet që u ka adresuar palëve në proces. Pra qoftë mbrojtjes, qoftë dhe shtetit shqiptar që përfaqësohet nga avokati i shtetit edhe nga institucionet të cilat ushtrojnë ndjekjen penale. Ku i ka adresuar disa pyetje, nëse do t'i referohemi cilësisë së pyetjes, dhe ata që janë jurist ekspert e kuptojnë shumë mirë kur gjykata evropiane pyet për çështje të caktuar dhe si referencë merr një vendim të saj të mëparshëm të një shteti tjetër apo të Shqipërisë, do të thotë që këtu ka një problem dhe këtu është drita e kuqe që gjykata e Strasburgut do ta zgjidhë. Dhe duket qasja për ta marrë në shqyrtim në themel. Kishtë lexon nga... Lexoj që nëse ajo çështje dhe do duhet të vijoj, dhe unë besoj që do të vijoj, sepse vërtet këtu kemi një fitim lirie, pra rifitim i lirisë, se kufizuar dhe heqëm njërë pa drejt për një vit, është rikthyher të zoti Berisha, por çështja ka interes të lartë publik që gjykata evropiane e drejtë të njeriu dhe gjykata kushtetuese ta vijojnë shqyrtimin sa i takon konstatimit ka patur apo nuk ka patur shkelje dhe si do duhet të sillen shtetet anëtare të Shitit Evropës në marrëdhënie në rastet e kësaj natyre kur përballë është personi që i nështrohet një masë sigurimi ekstreme, si ajo e arrestit në shtëpi, nuk është një individ i çfarëdoshëm, por është lider, është funksionar politik, është antar kuvendi që ushtron të drejtën për të atyre që e kanë zgjedhur, po ndërkohë po futemi në një vit zgjedhor që do duhet të udhëheqë forcën e tij politike që nuk është pak, po është gjysma e shqiptarëve që presin e mirëpresin prej tij, udhëheqën për një drejtë një rezultat të pritshëm pozitiv. Pra nuk janë njësoj sepse masat e sigurimit prandaj janë personale. Nuk janë të përgjithshme dhe për çdo njësoj. Dhe kur vlerësohen kushtet edhe kriteret, ja, gjyqtarët po na ndjekin, jam i bindur, edhe prokurorët po ashtu. Vlerësohen personalisht për individin, pra qoftë a ekziston një repara, dyshimi i arsyeshëm dhe i mbështetur në prova, nëse ka element në veprë penale, dhe pastaj kriteret e tjera që shoqërojnë atë që rreziku i ikjes, rreziku i largimit, rreziku i dëmtimit apo ndodhjes së provave, dhe ajo që do t'i sillte dhe rreziku i personit se mund të kryejë vepra të tjera penale të ngjashme apo më të rënda se kjo që pretendohet se ka kryer. Të tëra këto vlerësohen tek individi, jo tek rasti. Është individi që vlerësohet. Në rastin konkret, unë kam thënë prej një viti që kur vendos kjo. E vërtet. Që është një ishte një masë ekstreme, jo proporcionale dhe që filloi në mënyrë jo të duhur nga prokuroria posaçme dhe gjykata posaçme. Ashtu dhe si kuvendi shkeli një sy, e kam thënë këtë, dhe la qoftë gjykata posaçme, qoftë prokuroria posaçme që të tejkalonte kompetencën e saj për të vendosur një masë e cila do duhet më parë të shprehë kuvendi i Shqipërisë. Është mangët e kuvendit. Ndërkohë që gjykata kushtetuese, le ta kujtojmë pak dhe edhe dhjetorin e vitit kaluar, kur natyrëzën e saj pati një kërkesë nga 1/5 e deputetëve të kuvendit të Shqipërisë, të cilët nuk kushtëzohen në kërkimin e tyre, pra nuk i japin llogari kujt, kur ngre një pretendim kushtetues, mos marrveshje apo interpretim përfundimtar të kushtetutës, ata i drejtohen dhe gjykata duhet ta shqyrtojë. Gjykata në atë rast bëri interpretimin që nga ana formale unë i legjitimoj që të vinë, por nga ana substanciale tha gjykata, ata nuk kanë interes drejt për drejt sepse është zoti Berisha që do vi vet. Dhe në këtë kuptim ju shmang zgjidhjes së çështjes sepse mund ta kishin më të lehtë edhe gjykatat vendase korektimin e sjelljes së tyre përmes një kërkese që në mënyrë të përsëritur ka një vit mbrojtja e avokatit e zonë Berisha që kërkojnë
shuarje apo revokim të masës sigurimit. Për arsye se masa që ishte vendosur ishte jo proporcionale. Në më e dyta, ajo e detyrimit të ndalimit dalës jashtë shtetit u vendos nga gjykata kushtetuese, u caktua, u shfuqizua. Ngeli detyrim paraqitje, po detyrim paraqitje nuk është në fuqi më, për arsye se është zvendosur me këtë masën tjetër. E cila sot u revokua fare nga gjykata, është shuajtur në tërësi të gjitha masat e sigurimit. A është normale që ndodhë në moment, se pyesin të gjithë. Në momentin kur gjyqtari i seancës paraprake ka një rol të ri ose ndryshimet në kodin e procedurës penale na vendosën figurën e gjyqtarit të seancës paraprake, i cili ushtron kontroll mbi organin e prokurorisë, sa i takon cilësisë së hetimeve. A janë të plota, a janë të gjithanshme, a është gati çështja për shqyrtim dhe bashkë me këtë kërkesë që të bën prokuroria, dëgjon dhe kërkesat e mbrojtës, që për pavlefshmërinë e hetimeve etj., po edhe kërkesën për shqyrtim për revokimin e masës sigurimit e shqyrton kush gjyqtari i seancës paraprake. Dhe me sa duket mbrojtja zotë Berisha ka parashtruar një kërkesë të re, e cila bëhet në fazat ndryshme e timit, ku ka thënë, tashmë kemi një lëndë për shqyrtim nga ana juaj. Personi që ne mbrojmë, nuk ka më këto rreziqe që ju keni vendosur si gjykatë, jo si individ gjykatë, po si gjykatë. Nuk ekzistojnë më kushtet dhe kriteret, prandaj ne kërkojmë revokimin e masës. Gjykata e ka vlerësuar.